Interesin e shtuar dhe me veprime konkrete të administratës së presidentit Biden për Ballkanin Perëndimor e dëshmon edhe vizita disa orëshe në Tiranë e asistentit të sekretarit të shtetit për byron e Euroazis në departamentin Amerikan të shtetit, Philip Riker. Takimin e parë ambasadori Riker zhvilloi me kryeministin Edi Rama, takimi i cili zgjati 12 minuta më shumë nga koha e parashikuar. Për momentin, as kryeministria dhe as ambasada amerikane nuk kanë bërë publike se çfarë është diskutuar dhe çfarë mund të ketë kërkuar zyrtari i lartë i departamentit Amerikan të shtetit. Ndalesën e radhës, zoti Riker e pati në selinë e Partisë Demokratike me kryedemokratin Lulzim Basha. Pjesë e takimeve të Philip Riker ishte edhe një drekpune me shefen e diplomacisë shqiptare, Olta Gjaçka. Vizita zotit Riker në Tiranë ndodh në një kohë kur janë shtuar zërat dhe komentet për zgjerimin e mundshëm të listës së personave non grata me politikan e zyrtar që shihen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si të korruptuar. Ndalesa e radhës në këtë tur europian të diplomatit amerikan është Maqedonia e Veriut, nga ku ai paraditën e tejntes do të marrë pjesë në konferencën Rruga e Prespës që mbahet në Ohër.